Mirë, ndalemi tani në të tjera zhvillime në këta hapësirë të drejt për drejt informative këtu në Report Televizion, ku jemi në ditën e tretë të censësit popullsisë dhe banesave për regjistrimin e tyre në bashkinë e Pustecit, duket se ka nisur debatet e para, pasi atje ka qenë i pranishëm edhe ambasadori bulgarist në vendin ton, dhe kjo ka sjellë dhe reagimin për sa i përket nga ana edhe e aleancës maqedonasve në zonën e Pustecit. Por çfarë ka ndodhur? Më tepër ne do t'i mësojmë nëpërmjet lidhjes tonë në këto momente me kolegun Armand Brau. Përshëndetje Mandi, ka qenë një vizitë e papalajmëruar e ambasadorit bulgar dhe pse ka sjell më pas reagimet forta nga ana edhe përfaqësuesve të minoritetit Maqedonas? Ju përshëndes, Nertil. Të paktën ajo që pritej dhe ndodhi pra në ditët kur mbahet konkretisht dita e tretë të censusit për numërimin popullsisë në gjithë vendin, filluan dhe ato problematikat e para, të paktën në zonën minoritare të Pustecës në qarkun e Korçës. Bëhet fjalë për vizitën e ambasadorit Kirov, ambasadorit bulgar Kirov në Shqipëri, i cili ditën e sotme zhvilloi një takim me qëllim donacionin e pajisjeve mjekësore në klinikat në këtë qytet, pra në qytetin e Pustecës. Në fakt ishte një aktivitet i planifikuar disa kohë më përpara në kuadër të aktiviteteve të ndryshme të zhvilluara. Konkretisht, së fundmi bëhet fjalë për aktivitete të cilat kanë qëllim donacionin e pajisjeve të ndryshme mjekësore për të cilën Bashkia e Pustecit ka pasur mungesa se problematika në qendrat shëndetësore të evidentuara. Disa javë më parë, do më thënë pjesa e ambasadës bulgare ka bërë të mundur vizitat falas në këtë bashki për personat të cilët vuanin nga sëmundje të zemrës. Por kjo situatë për para censusit edhe fiks në ditën e censusit është konsideruar si provokacion ose propagand nga ana e Mitrevskit, pra në kryetarit të Aleancës Maqedonase për integrim në bashkinë e Pustecës. Ai e ka theksuar dhe e ka parë këtë veprim dhe këtë vizit të ambasadorit, por edhe më herët të personaliteteve të tjerë bulgar në bashkinë minoritare si një provokim dhe si një shtrëngim për persona që deklarohen bulgar. Ne vetëm ditën e dieshme mundëm që të ishim në Pustecë dhe të nxjerrim një kronik për sa i përket kësaj situate, ku ne specifikuam që rreth 400 shtetas banor të bashkisë Pustecë gjatë periudhës 10 vjeçare janë pajisur me pasaporta bulgare. Por, ndërkohë, kjo situatë e vizitës së sotme është parë si provokim. Ndërkaq që ambasadori Kirov ka theksuar që nuk vjen për qëllime të censusit, pasi me maqedonasit janë vlezër, sipas tij, por vjen për të pasur një donacion dhe për një aktivitet që është planifikuar shumë kohë më parë sipas Kirovit, i cili nuk dëshiroi të deklarohej për mediat, por këtë gjë e ka bërë të ditur për mediat për gazetarët në dalje të takimit për donacionin e pajisjeve mjekësore. Në fakt kjo situatë nuk dihet si do të përfundojë, por momentalisht pala maqedonase dhe bullgare kanë konflikte të vjetra ndërmjet tyre për sa i përket figurave kombëtare, por edhe kulturës tyre. E njëjta gjë po pasqyrohet edhe në bashkinë e Pustecës, bashkinë minoritare që për hir të së drejtës ka numrin më të madh të minoritarëve maqedonas, por është bashkia më e vogël në vend. Ndërkohë, ndjekim se çfarë ka deklaruar Efti Mitrevski, nën kryetari i Aleancës Maqedonase, dhe rikthehemi sërish mandi. Është krejtësisht jo normale. Është përzierje në punë të brëndshme të këtij shteti. Si vizite e ambasadorit, ashtu dhe vizite në kryetares të Bulgarisë, që ardhi para 4-5 ditë precedencë e presidentes bulgare. Ajo duheshe përzën nga Shqipëria, duhet të jepshe ultimatum. Ultimatum që duhet ta linte shtetin shqiptar dhe të dilte jashtë kufive të Shqipërisë. Psi e lejon shteti shqiptar që personalitetet të tilla tashi në kohën e censusit që të vinë të ushtrojnë propagandë këtu. Ne jemi qytetarë shqiptarë, ne pëmbushim mot 100 vjetë që ky shtetë shqiptarë në ka njojtur me institucione, në asnjë dokument të shtetit shqiptarë nuk figuron bugarë.
edhe vizita e ambasadorit bugar është krejtësisht e gabuar. Pa në ditën e pagëzimit, kur ishte në festën fetare, kur ishte... Gjithashtu, informacione ka se kanë filluar të shpërndajnë libra me figurat e historiane bulgare... Shpërndajnë libra, shpërndajnë kalendar në mes të vitit, një zot e merë vesh këtë punë. Janë shpërndare edhe këtu, mirë po neve si qytetar të shtetit shqiptar, me identitet Maqedonës, ne kërkojmë mbrojtjen nga shteti shqiptar. Shteti shqiptar duhet i dalë zotet i thotë që këta janë taks pagus, që këta ne i kemi njojtur institucionalisht si Maqedonës dhe janë qytetar të këti shteti. Ky shtet ka organizuar më së miri një census për të gjithë qytetarët në Shqipëri, për të ditur efektin e reformave që zhvillohen në territorin e Shqipërisë. Dhe është më së keq që të keq përdoren komunitetet, bashkësit etnike në këtë shtet. Mirë, e ndo që më mandi, por vetë ju keni mundur të pyesni edhe banorët edhe qytetarët përsa i përket censit, si ata do të deklarohen pavarësisht se, si që ju e përmëndët, mbi 400 banorët të komunës Pustecit kanë marë pra pasaporta bulgare për arsyet të ndryshme, sepse duke qenë vendi bashkimit evropian i letëson pra kalimin e tyre në vendet e bashkimit evropian për të punuar. Po, në fakt ka banorë të cilët deklarojnë që për asnjë lloj mënyre nuk do deklarojnë si bulgar, pavarësisht edhe dokumentave ka dhe nga ata të tjerë të cilët të shprehen se mund të deklarojnë si bulgar. Të paktën ne ishim në zonën e Kallamasit vetëm 2 ditë më përpara dhe bëhet fjalë për censusin i cili ka nisur dhe banorët aty potenconin që vetëm 4 deri në 5 familje kanë pranuar vetëm në zonën e Kallamasit, duhet të theksoj, ose bashkë pushtetit ka disa zona, kanë pranuar etnitetin bulgar. Por të paktën sipas instatit, çështja e etnitetit në deklarimin e popullsisë nuk është një çështje e detyruar për deklarim, pra është opsionale. Qytetarët mund të zgjedhin të deklarojnë një etnitet ose jo, por në të gjitha rastet mund të deklarojnë vetëm një kombësi, pra ose kombësinë maqedone, ose kombësinë shqiptare, ose kombësinë bulgare. Dhe si të thuash, kjo situatë ka sjellë atë konfliktin i cili po ndodh tashmë, edhe që është zhvendosur nga qendra, nga Shkupi, dhe është zhvendosur edhe në Pustec, pra konfliktin ndërmjet Maqedonisë së Veriut dhe Bulgarisë tashmë, se kush do të ketë numrat më të lartë të deklarimeve përsa i përket etnitetit. Po nga autoritetet e shtetit Maqedonisë Veriut, ka pasur vizita gjatë ditëve të fundit duke u nisur nga fakti se Shqiprin para disa ditësh e vizitoj edhe nën presidentja e Bulgarisë, jo vetëm Tiranën zyrtare, por edhe në bashkinë e Pustecit. Ka pasur vazhdimisht takimet të ndryshme, një nga takimet më të mëdha që duhet teksuar është edhe takimi ndërmjet presidentit Pendarovski dhe presidentit Begaj që u zhvillua përsëri në zonën e Prespës. Pra, si të thua, është në kohë të ndryshme, në periudhe të ndryshme, kemi autoritetet nga të dy vendet, edhe nga Bulgaria, por edhe Maqedonia e Veriut, që vinë dhe vizitojnë në disa raste në rrugë zyrtare, në disa raste në biseda apo dhe në takime jo zyrtare përfaqësues të komunitetit të Pustecës, por nga ana tjetër edhe përfaqësues të komuniteteve të ndryshme etnike në zonën e Pustecës qarkun e Korçës. Po në 2011, kur ishte censusi i fundit, ka pasur, sa ka qenë përafërsisht numri i atyre të cilët janë shprehur se janë shtetas, janë me etni pra nga Bulgaria? Të paktën duhet citojmë që trendi pasaportave bulgare nuk është një trend që ka filluar para 2011-s, është një trend i fundit. Të paktën në 5-7 vitet e fundit, pra pretendimet janë të viteve të fundit. Paktën dim që në 3002...
Po, janë pasaportat viteve të fundit që janë marrë dhe janë shtetas që kryesisht duhet të specifikoj. Ata të cilët janë pajisur me pasaporta bulgare, shumica e tyre nuk ndodhen më në zonën e pustecës, por kanë lëvizur drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Por ka edhe nga ato ata shtetas të cilët janë të pajisur me këtë mjet identifikimi bulgar, por përsëri ndodhen në këtë zonë në pustecës. Gjithsesi, po ta shohim është një luft e ftohtë ndërmjet etnive të ndryshme për të deklaruar sa më shumë numra, edhe pse ambasadori Kirov ka thënë që Bulgaria nuk lufton për numrat dhe kushdo është i mirëpritur për të shprehur etnin qoftë bulgare, qoftë macedone, pra sot jashtë kamerave.